Ka radhën tani mami që po të dëgjon me shumë vëmendje dhe nëse ti bën bilancet e tua të fëmijës në këtë rast, ajo bën të nënës. Dhe të mos e lëm gjatë ti pres ato fjalët e tua të dashurisë. Ke kamerën tënde aty që duke punuar me kamerën për kaq vite e kupton dhe e di mirë. Vetëm ki parasysh, nuk i drejtohesh thjesht publikut, ë? I drejtohesh mamit tënd. Tani unë po imagjinoj që është mami aty. E di dhe jam e bindur që ajo është krenare për mua. E di që më ka gjithmonë krah. Nuk ma ka thënë kur këtë gjë, që është krenare apo sepse ka frikë se unë filloj edhe ndërroj do të më mbaj gjithmonë. Ka frikë se të merë mësysh. Por ajo e di që unë jam gjithmonë aty për të, për familjen, do jemi gjithmonë bashkë. E dua pa fund dhe faleminderit që gjithë jetën tënde ma dedikove mua dhe vllajt dhe hoqe dorë nga jeta jote. Kjo në fakt ndodh me nënat shqiptare. Është i disati rast në fakt në program që flitet për një nën e cila i dedikon çdo gjë fëmijëve të saj dhe lë tej rininë e saj, jetën e saj, sepse për të jeta janë fëmijët. Dhe këtë e bëjnë vetëm nënat shqiptare. Është faleminderit që e solle sërish një shembull të tillë, të gjallë, të një heroine që ndoshta edhe fjala heroin mua në këtë rast nuk më mjafton. Më duhet një fjalë tjetër. Ajo shpesh herë, mira thoshte, nuk jam martuar edhe kur e pyes tani. Nuk jam martuar më, sepse nuk doja që ju të vuanit nga jetesa me dikë që nuk ishte baba juaj. Nuk e di nëse kjo është mirë apo e gabuar, por ajo e ka menduar kështu. Ajo e ka menduar kështu, në atë kohë, në atë mentalitet që ka qenë këtu e 30 vite para. E përgjegjshme si ajo e di shumë mirë se çfarë duhet fëmijëve të saj. Dhe ne jemi tre musketierët, kështu është quajmë njëri tjetrin. Me aventura, me sakrifica të mëdha. Por mbi të gjitha me dashuri të madhe. Me shumë dashuri, dua të ndaj edhe një detaj. Unë vitin e parë që erdha në Tiranë, kam mjetuar vetëm një vit me shoqe dhe vitin e dytë në ato vështirësit që ne kishim, unë gjëja parë që bëra është, mora mamin dhe vaj këtu dhe u bashkuam ku jemi edhe tani. Ishte kjo fjalia për mbyllëse e këtij rrugimi. Suksesi nga qyteti i vogël këtu. Të falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Shumë.